dhe për Matildën, e cila do të vi tani me një këngë shumë të njohur si kolon zanore e ditarit Bridget Jones. Është një këngë që është shkënduar nga shumë artistë botëror. Ne do të dëgjojmë versionin original të Matildës. Një tjetër konkurrente në skuadrën e Vesës vazhdon gara për Vesën dhe mbi 23 vjeçarët. Pas pak Matilda. What about sunrise? What about rain? Matildën. Performanca e kaluar ka qenë një ndër performancat më të bukura të jetës sime, pavarësisht komenteve të juris, unë atë këngë kam ndjerë jashtëzakonisht shumë. Interpretimi i saj në maksimum. Sot ishte interpretimi jut më i mirë. Mendoj se e kam pëlqyer performancën e natës së kaluar, mendoj që edhe ata janë emocionuar po aq sa edhe unë, por Matilda nuk stopon këtu. Kënga në vijime sipër do jetë një këngë shumë sensuale, shumë e bukur. Matilda do të këndoj këngën Stop. Këngë kjo që është kënduar disa herë, por Matilda do ta sjell në mënyrën e saj, me shpërthimin e zërit që e ka dhe me timbrin e saj shumë të veçantë. Le të themi vetëm profesional, nëse do që të jemi profesional. Fillimi nuk ishte sakt, pati disa stonime fillimi. Pastaj erdhi kënga duke u përmirësuar dhe më vjen me të vërtet keq. Më vjen me të vërtet keq sepse e di që mund ta bëje shumë më mirë se sa kaq. Sepse është një këngë që të përshtatet shumë dhe ndoshta nga këto tre net kjo është kënga që të përshtatet më shumë dhe performanca më afër teje dhe natyrës tënde dhe vokalit tënd, do thoja unë. Ishte i fillimi pa, le të themi, i paqartë, po erdhe duke u përmirësuar dhe në tërësi performanca ishte prapë pozitive. Juliana, Matilda, unë personalisht kam përshtypjen që
Ato janë pikërisht këngët që ti duhet këndosh në vazhdim. Besoj edhe unë jam dakord me Albanën që kjo ishte një nga këngët që të shpërshtatur më mirë vokalisht në interpretim, edhe mendoj që interpretimi është arma jote më e fortë, sepse ti çdo këngë e risjell bukur në skenë. Ajo që unë vazhdoj të kërkoj tek ty është pikërisht që do të jesh akoma edhe më e qëndrueshme në refrenet e këngës, pasi kur vjen refreni ti lodhesh edhe mezi e çon këngën deri në fund. Duhet të punosh shumë më tepër pikërisht në këtë moment. Pandi. Unë jam dakord me Albanin, ti ndoshta i bërë zgjedhje dhe zgjidhje tjetër këngës, sidomos në strofë, në mos gabojmë, strofa, pjesën e fundit, ka një tjetër loj linje muzikore. Por ti dhe një tjetër zgjidhje, e cila mua personalisht nuk më pëlqeu. Përsa i përket interpretimit, mund të them që ishte korrekt, megjithse kishte më tepër një loj ankese, se sa një lloj revolte që kënga megjithëse është pak e shtruar e ka atë protestën brenda. Vesa. Pavarësisht se Matilda është në skuadrën time, normalisht edhe unë do të tregom edhe unë profesioniste në këtë aspekt, është e vërtetë që pati disa momente pasigurie në strofa, po e di që gjithë kjo është pasoje Matildës, natyrës së Matildës, që është shumë emocionale dhe gjithmonë publikun që e ka gjithmonë afër vetit e ndjen dhe kjo ndoshta i ka pengu pak, po që unë vazhdoj të mendoj se Matilda ka ndër armët më të forta nga pothuaj se gjithë konkurentët tjerë, që është interpretimi që i bën këngës, djeshmëria që i jep këngës, dhe busqeshën më të bukur që e ka. Stop, Vesa, stop, baroj me qishtë dhe kënga. Okej, stop. Të rikëtemi Matildës, Matilda, këse publiku të do ka i shumë, të kush është sekreti? Kjo sepse Matilda është krejtë ndryshe nga të tjerët, besoj. Ndoshta sepse Matilda nuk e ka pasur X-in më përpara, e ka zbuluar X-in këtu në X-Factor. Dhe publiku më ka dhënë gjithmonë forcë që unë të vazhdoj. Dhe unë këtu kam zbuluar që vërtet e kam një X brenda meje. Por premtoj që nëse ju më votoni, atëherë ju do keni gjithçka prej meje, zërin dhe komplet shpirtin tim. Ëndra metropolitane Matildës për të ardhur nga Kuçova në Tiranë me dëshirën e madhe për të bërë gjëra është realizuar duke ardhur këtu në X Factor. Doni që Matilda të kthehet në shtëpi? Në qoftë se jo, atëherë votoni, kodi saj është X. X8, votoni. X8 do të dërgoni për Kosovën në 55005, ndërsa për Shqipërinë në 52225. Nuk është numri që shfaqet në strishën grafike në fund të ekranit, ai numër është i pavlefshëm për Kosovën, vetëm për para pak minutash i komunikuar. Votoni dhe mos e lejoni Matildën të kthehet në shtëpi. Suksese Matilda! Suksese Matilda!